kam kënaqësinë të kem në studio zotin Edmond Haxhinasto, kandidat i LSI-s me numrin 6. 66. 66. Do të jaj Xhenaso, faleminderit që do të kohë të bashkohet. Faleminderit për ftesën. Di që është ditë e fundit e fushatës dhe keni një agjend të ngjeshur për të përmbyllur këto. A do duhet të pyetën standarde që është në fakt ju keni bërë shumë fushata, kjo fushatë ishte ndryshe. Po. Çfarë kishte ndryshe përveç le të themi këtyre masave kufizuese? Kishte më impakt, nuk kishte më impakt, ishte më njerëzore si fushatë? Kjo ishte pa diskutim një fushat ndryshe, kryesisht në sensin që nuk ishte ajo zhurma, të themi, mitingjet e mëdha, flamujt e mëdhej, pavarësisht se ne dje bëm një takim përmbyllës të jashtëzakonshëm, si asë një herë tjetër, por e kam fjallën për gjatë gjithë vazhdimësisë të fushatës, ka qënë ndryshe. Në vlerësimin tim ka pasur, do thoja, një reflektim shumë të thellë të elektoratit për politikën në përgjithësi. Njerëzit kanë qenë shumë të vëmendshëm për të dëgjuar ofertën zgjedhore, programet e partive. Dhe lidhur kjo me pyetjen a mund të bëhen këto, sepse kanë një eksperiencë shumë negative nga këto dy legjislaturat e fundit që njëherë votua me, të themi, me premtime të jashtëzakonshme, si 300.000 vende pune, apo shëndetësi falas, ullje aksise nafte, mbështetje fuqishme për bujtësinë e tjerë, që nuk u realizuan, dhe njëherë u fituan zgjedhjet me timon edhe me tepsi. Tani njerëzit janë shumë të ndëgjeshëm për këtë, janë shumë të mërzitur nga kjo lloj, nga ky lloj trajtimi që i ka bërë politika atyre, dhe pa diskutim janë bërë shumë racional, shumë të kujdesshëm, edhe përpiqen të futen në thelbin e gjërave që u serviren. Një dukuri tjetër është që propaganda e bukur me fishek zjarre, me tullumbace, me gënjeshtra, me premtime 3D, nuk i bën më përshtypje. Kjo është e pa diskutueshme. Një fenomen tjetër është një pakënaqësi shumë e madhe edhe për qeverisjen aktuale, majorancën aktuale. Dhe në funksion të saj, njerëzit po shikojnë, qytetarët po shikojnë, pa diskutim, që të ndëshkohet kjo lloj politike e pandjeshme, kjo lloj politike që i detyroi ata në kulmin e pandemisë të drejtohen, themi, mjeteve të tyre personale për të trajtuar atë, për të shkuar në spitale private, etj., sepse nuk i ofroi shërbimi në themi, nga spitalet publike, apo vështirësitë të tjera që nuk u ndihmua në bizneset, nuk u ndihmua punësimi gjatë gjithë kësaj periudhe, veçanërisht kategoritë caktuara ku ka një punësim të jashtëzakonshëm, si industria fason, për shembull, e cila është dëmtuar rënë nga kjo periudhë. Kështu që unë si koment të fundit, do thoja që kjo fushat pati edhe, do thoja, si asë një herë tjetër një presion të jashtëzakonshëm, në përmjet administratës publike, në përmjet institucioneve publike, tek qytetarët, ne njohim atë si patronazhistët, më thënë, ajo skandali patronazhistëve, po kjo është një, do themi, një fenomen shumë i hapur, kur njerëzit, ndoshta mbas gati 30 vjetësh, filluan përsëri të kthenin kokën në takime kur takonin kandidatët për të parë nëse ishte dikush duke i përgjuar apo duke i ndjekur apo duke i fotografuar, që është një skandal, do thoja, për demokracinë tonë. Mbas kaq vitesh demokraci, përsëri të kthehemi në kohën e, themi, e spionëve, e fuksave apo të atyre që ndjekin njerëzit dhe i cënojnë ata në lirinë themelore kushtetuese, që është liria për të qenë të lirë dhe për të zgjedhur si mbas vullnetit të tyre. Zë Xhenaso, duhet ndalim pak të situatë e tensionuar. Për fatin e keqë, situatë është tensionuar dhe nuk e shmangim do të këtë gjë. Mengjarët e Kavajës, mengjarën e Elbasanit për fatin e keqë, ku mbi jetën dhe një person beso që duhet njëtit, zoti Gjovani ka qenë dhe pjesë e LSI-s. Një koment për këto situatë. Sepse të cili një shprej familjes ngushëllimet. Një koment për këto situatë. Jemi lodhur. Realisht, ne si qytetarë me... që nga duket fushatë zgjedhore, dita e zgjedhjeve si ditë lufte. Duhet marrë fund kjo që? Kjo duhet kishte marrë fund prekohësh, në fakt. Nuk ishte pse ky cikël i pa ligjshmërisë të vazhdoj, sepse ky cikël i pa ligjshmërisë
sjell dhe riciklon paligjshmërinë në pushtet, se një pushtet që vjen nga bandat, që vjen nga blerja e votës, pa diskutim do të vazhdojë ashtu rrugën e tij. Duke futur në parlament njerëz të inkriminuar ose të lidhur me ta ose të mbështetur prej njerëzve të inkriminuar dhe politika pastaj pa diskutim do të jetë e kompromentuar, do të jetë themi shumë problematike dhe e pazonja për të rregulluar sistemin dhe për ta bërë atë ashtu siç duhet, ku të shprehet vullneti i lirë i qytetarëve. Është thashë një herë, është një gjë që duhet marrë fund sepse është pasens që në vitin 2020. Në fund fundit edhe këto raset e rënda, themi të Kavajës apo kjo tragjedia e Elbasanit, për mendimin tim janë dështim edhe i shtetit, duhet të jemi të ndërgjeshëm, i shoqërisë. Është dështimi atij që vjen botën. I shoqërisë. Dështimi atij që shet votën është dështim. Patjetër, patjetër. Po përgjithësi është patjetër ai që ka pushtetin, i cili duhet garantojë se qeveria ka përgjithësinë, apo jo, për të siguruar zgjedhjet lira të ndershme. Patjetër, institucionet e ligjit, që themi, institucionet ligjbërëse dhe institucionet ligjruajtëse, si policia e shtetit, janë ato që kanë përgjithësinë kryesore për të mos lejuar që të ndodhin dhe të përshkallëzohen fenomene të tilla dhe të ndodhin fenomene të tilla si qofsi i Kavajës apo qofsi i Elbasanit. Ata duhet ndërhyjnë me njëherë. Ata, para së gjithash, qytetarët duhet kenë besimin tek ata. Sepse ngrihen ata grupet që për të mbrojtur votën? Pse? E pyet njëri, sepse nuk ka garanci që institucionet sot janë të afta për të garantuar votën e lirë dhe të ndershme. Sot operohet në ditën për diell, blien votat. Kjo është diçka e qartë dhe publike dhe nuk ka as jo vetëm breng që nuk ka, që është një çështje morale, por nuk ka as frikë nga ligji në shumë zona të kryeqytetit apo në zona të tjera të vendit, kur rastet i keni parë dhe në televizion janë regjistruar. Ndaj këtyre rasteve duhet ndërhyrë në fuqinë më të madhe të ligjit nëse duam të krijojmë besim tek qytetarët, tek politika, se ne e dimë që politika nuk ka besim. Jam totalisht dakord me ju dhe duhet ndërhyrë ligji. Krahu i majtë dhe krahu tjetër. Kështu ka qenë gjithmonë, kështu do jetë. Jo, nuk do jetë kështu. Pse duhet të jetë kështu? Partitë politike gjithmonë do kenë përplasje mes tyre. E kam sensin që kanë përplasje programore, kanë përplasje politike, patjetër, po jo përplasje të këtyre llojeve. Pikërisht, dhe këtu fakti që nuk ka lidhje me LSI-n sepse të paktën ju zyrtarisht nuk keni një strukturë të mbrojtjes votave, është një pyetje që do bëj pas zotit Noka, por ish më duket pasens kjo struktura. Keni një koment ju për këtë strukturën e mbrojtjes votave? Që dalin persona që mbrojnë votën, kur nuk duhet të jetë parimisht një gjë tjetër. Në një shtet, e tha edhe ambasadori Akim, që janë gjëra të shkuara, nuk duhet të jenë më. Jeni dakord besoj me këtë gjë që nuk duhet të jenë këto struktura? Unë do të isha pa diskutim që kjo strukturë në një demokraci, në një vend normal, nuk duhet të ekzistojë. Por në qoftë se shitblerja e votës ndodhet ditën për diell, në qoftë se ndodhin raste flagrante të shkeljes së ligjit elektoral, 10.000 punësime, po dalin ato aspekte të tjera. Ka ndodhur gjithmonë. Po mirë, është normale kjo? Nuk është normale, por ka ndodhur gjithmonë. Po duhet ndodhi. Jo, më nuk duhet ndodhi, nuk duhet. Po kush ndalon këtë? Shteti më. E transformon këtë. Që ka ndodhur historikisht. Rezultatin zgjedhore e transformon këtë. Patjetër se ka transformuar. Po si duhet ta transformon? Duhet të ketë një po mirë, duhet të ketë një pikë që nuk duhet të ketë një pikë që ndalohet. Po e para një është dënimi nga publiku. Duhet ta dënojmë publikisht, edhe ju, edhe unë, edhe gjithë. Unë e dënoj qytetarët. Patjetër. Është normale në këtë vend njerëz që bashkojnë. Po, e para. E dyta, duhet ndodhin që në periudhën zgjedhore premtohen legalizimet? Jo. Edhe nuk realizohen, edhe gjithë njerëzit presin deri me datën 24 ndar, thonë po masolli, unë do të jap votën, po s'masolli, unë nuk jap votën. Do ta ndëshkoj? Është? Po jo e pa skandalin televizor. Jam shumë dakord, jam. Do t'i mbajnë pezull ta njerëzve, a e pa apo jo? Ai ka ngritur mendimin që është 2017. A duhet, po çon sika, po pse 2017, pse çfarë është 2017? Nuk është treguesi i cilësisë? Jam dakord me ju. Apo pastaj këtej karantinë gjithë Shqipëria, dikush mban klubin hapur edhe bën atë sajdisjen e strukturave të veta etj. Pse është i lidhur me mazhorancën? Apo këto presionet e jashtëzakonshme apo patronazhistat janë gjëra normale këto për një sistem normal demokratik? Nuk janë, apo jo?
Nuk të që jam shpreduar i shkundra asaj, pra, e kam thënë publikisht. Po pra, edhe kërcënimet që i kemi pas çdo ditë, që kanë ardhur në aktivitet politik, në shumë normale, shumë të qetë, dhe kanë shkuar në shtëpi dhe i kanë bërë telefon, mos shko më në aktivitetin politik. Po pse? Sepse do të heqim prindrit nga puna, apo do të heqim vllajën nga puna. Dhe pavarësisht për kësaj, të jemi shumë të qartë, që njerëzit kanë vazhduar aktivitetin e tyre, e kanë vrarë frikën, dhe unë jam shumë besim plot që në 25 prill ata do të ndëshkojnë këtë lloj mënyre se si qeveriset dhe këtë lloj mënyre se si bëhet propaganda dhe këtë lloj mënyre si i servire shqiptarve një realitet virtual që nuk ka të bëjë asgjë me normalitetin, me të vërtetën. Kjo bëhet, krijohet ky imazh se dëgjova edhe para pak se të hyen disa fjalë, disa premtime të jashtëzakonshme, por nuk u dhan sqarime pse nuk janë realizuar ato premtimet e mëparshme. Do të thonë, ky realiteti virtual i serviret njerëzve, por njerëzit nuk e hanë më këtë lloj virtualiteti ose këtë lloj, themi, realiteti që i serviret, që është një realitet krejtësisht virtual, krejtësisht televiziv, krejtësisht pa bazë reale. Shumë njerëz e shohin dy anët, qëndrimin e presidentit Ilir Meta. Disa thonë që e dëmton LSI-n, deklarata e tij, disa thonë që i bën punë LSI-n. Sipas jush, artikulimi i presidentit Meta, kërcënimet e tij, deklarata e tij e ndihmojnë Lëvizjen Socialiste për Integrim pasi dihet historia që ai ishte mbuluesi i kësaj partie. Në këndvështrimin tuaj. Në këndvështrimin tim, presidenti po i shërben, mendoj unë, dhe e kam bindje këtë, po i shërben zgjedhjet lira të ndershme. Ajo është bërë si një siren, themi, e fort alarmi për çdo parregullsi që ndodh në procesin zgjedhor, pasi është i bindur, ashtu siç jemi të bindur patjetër, edhe unë personalisht apo edhe shumë qytetarë me të cilët bisedoj dhe komunikoj, që Shqipëria duhet t'i thotë ndal, duhet t'i jap fund periudhës së prekjes së zgjedhjeve dhe shkatrimit të proceseve zgjedhore. Dhe presidenti, pa tjetër, është, do thoja... Në disa raste, te i kaluar, le themi, edhe kërcin ato fjalet, janë... Jam shumë dakord që duhet bëhet thirrje për votën e lirë dhe jam bështes dhe unë. Po ju them edhe njëherë. Thjesht, njëherë, fjalëkuri për dorë, edhe njëherë. Në një moment tjetër, në një moment kur institucionet funksionojnë, kur zbatushmëria e ligjit garantohet nga gjithë sistemi në tërësi, në njërë organike, kur kemi një situatë, themi, normale, kushtetuse, parlamentare, ligjore, politike, etjere, pa tjetër që roli presidentit është krejtësisht tjetër. Por sot si jemi, në çfarë situatë jemi? Kemi këto fenomene që flasim, pra. Kemi këto fenomene që flasim. Dhe në këto situatë, besoj që duhet, më mirë duhet merë me thelbin e mesajit që e presidenti, mos preken zgjedhjet e lira dhe drejtë. Të shprehet vullneti popullit ashtu si ç'është, nuk ka të drejt kërkush që të prek vullnetin e qytetarëve. Ata janë sovrani në Shqipëri. Nuk është as mazhëranca, as qeveria, as parlamenti, sovran është qytetari shqiptar. Dhe në qovë se ne këthehemi tek sovraniteti qytetari shqiptar, këto probleme madhore që janë transferuar nga procesi zgjedhor tek institucionet, tek parlamenti, tek qeveria, tek gjyqësori, etjere, këto fenomene kanë potencial të jashtëzakonshëm për të zgjidhur. Këtë e themi ne, këtë na e thonë dhe partnerët ndërkombëtar. Partnerët na e thonë shumë qartë. Duhet të organizoni zgjedhjet lirë të ndershme. Kanë qenë në kushte të vazhdueshme nga Bundestagu, nga Parlamenti Evropian, nga Brukseli, të gjitha kanë qenë me një kusht themelor. Zgjedhje të lira. Jo vetëm legjislacioni, që ju e dini shumë mirë, se këtu e kemi diskutuar se si u transformua marveshja e partive politike 5 qeshori, u transformua në një temi në bërin e regullat lojës nga partia socialiste. Po, mos flasim për të. Brukseli ka thënë, pra partnerët tanë që na monitorojnë dhe janë ata që hapin dritën një shile për të shkuar në mëtej në Europë, kanë thënë, legjislacion zgjedhor
i përmirësuar dhe zgjedhjet lira të ndershme. Pra, procesi vetë realizohet në mënyrë të lira të ndershme. Tani, në qofë në bazë kësaj, themi, masti kushti, themelor, ndodhin këto gjëra, çfarë duhet bëjmë? Jam shumë dakord. Të gjithë jemi për zgjedhjet lira të ndershme. Thjesht diskursi i presidentit lë pak shihet habitur. Kjo është e gjithë, prandaj u bëra këtë parantezë dhe ndikimin që mund të ketë Rusia. Por mbyllim të kapitullit. Do të ishin ato. Jemi në ditën e fundit të fushatës. Keni kaluar, keni takuar pafund njerëz në Tiranë, cilët janë pritshmëritë tuaja? Sa mandate do marrë Rusia në Tiranë? Dhe për ta vazhduar, mendoni që do ketë thyers të Hersit në listën tuaj? Pa përmendur emrin, thjesht. Unë nuk kjo thyrja Hersit nuk ka rëndësi në gjykimin okay. tim. E rëndësishme është, besoj që qytetarët të shprehin vullnetin e tyre për ata persona që ata gjykojnë që janë, themi, e kanë, themi, kontributin, kanë aftësinë, kanë integritetin për t'i përfaqësuar ata në këtë institucion kaq të lartë sa që është parlamenti dhe uroj që pavarësisht nga pozicionimet e nga numrat që kanë individet, uroj që parlamenti i ardhshëm të jetë shumë më dinjitoz, të jetë shumë më i aftë, shumë i përgatitur për të bërë ligje të mira, mbi të gjitha të ketë integritet politik, të ketë integritet moral, çdo deputet i parlamentit të ardhshëm, të jetë i pastër në aspektin e të kaluarës, themi, të tij penale, e kështu me radhë. Nëse i, pa diskutim që është një forcë që është forcë ambicioze, që hynë gjithmonë për të arritur maksimumin e rezultateve të veta, duke pasur parasysh shumë faktor, veçanërisht faktorin e pakënaqësisë shumë të madhe të qytetarëve ndaj keqeverisjes, unë jam i bindur që LSI do të kapitalizojë një pjesë konsiderueshme të kësaj pakënaqësie me ofertën e saj, që është ofertë shumë konkrete, shumë e realizueshme, shumë reale, zgjidh problematikën e madhe që të ka vendi në drejtim të shpopullimit, të kostos së lartë jetesës apo të papunësisë dhe i jep vendit një ose qytetarëve të vendit, më mirë themi, i jep një besim se ja vlen të kontribuosh në Shqipëri, të investohesh në Shqipëri dhe të sigurosh të ardhmen e tënde dhe të familjes tënde në Shqipëri. Të të rrënësat e dy pyetjeve fundit, pse njerëzit duhet votojnë 6-ën dhe në Tiranë 6-ën brenda 6-ës? Duhet votojnë 6-ën sepse është një forcë politike që ka në brandin e vetë, ka kujdesin nda njerëzve. E para, është një forcë politike që nuk është fluturuese, nuk është fluturake, është një forcë politike shumë konkrete, që meret me gjërat konkrete, zgjidhje konkrete, ashtu si që të regon dhe oferta jonë politike, do të thoja është shumë solide, shumë e realizueshme dhe drejt për drejt atakon problemet e mëdha që ka vendi dhe qytetarët. 6-ën, 6-ën brenda 6-ës. 6-ën brenda 6-ës, nuk e di, unë besoj që unë përfaqësoj atë brez, themi, qytetarësh edhe themi politikanësh që e kanë të rëndësishme të shërbejnë qytetarëve si që duhet, ajo është mantra e punës, ajo është qëllimi i punës, dhe besoj që e kaluara ime ka treguar që ky përkushtim imi dhe ky integritet politik është reflektuar edhe në produktet në punën që kam realizuar. Në pyetja fundit që unë kam për rekorde që ruaj dhe të shfaq të gjitha këto të hënën në mëngjes të gjithë politikanë që kam pasur në studio, si do zgjohet Shqipëria në 26 prill? Unë do them si uroj unë të zgjohet, po nuk e di si do zgjohet, besoj që uroj të zgjohet që si që pëthem unë, të zgjohet shumë e qetë, një vënd ku është bërë një proces i qetë, zgjedor, ku gjdo qytetar ka shprehur vullnetin e ti, në mënyrë të lirë, dhe pa diskutim, ky vullnet, ashtu si që perceptoj unë, dhe ashtu si që dëshëroj unë, është një thoja, një rezultat politik zgjedhor, ku opozita fiton pastër dhe e rivendos vëndin në një rrug të sigurt për të rritur me qënë e qytetarve shqiptar dhe për të afruar me bashkimin e Europian. Dhe të mundë, Arginasto, shumë falim derit. Shumë falim derit. Shumë falim derit.
te të ngjeshur për gjithë partitë politike të ishit në këtë studio. Ju shumë suksese, paçim një fushat vim mbyllë fushatën e ditës së sotme sa më të qetë. Faleminderit. Edmund Arginasto, numri 6 në numrin 6.